Menxehet e fort, karbonati i kalciumit zbërthehet në oksid kalciumi dhe dioksid karboni. Ky reaksion përdoret për prodhimin e gëlçerës së pashuar. Gëlçeria e pashuar përfiton nga karbonati i kalciumit që gjendet në gurin gëlçeror. Ky proces zhvillohet në të ashtuquajturën furrë të gëlçerës. Temperatura e lartë brenda furrës arrihet me djegjen e përzierjes së karburantit të gazit me ajër. Guri gëlçeror i grimcuar që hudhet nga lart në furrë në temperaturë të lartë zbërthehet. Oksidi i kalciumit i fituar mblidhet në fund të furrës, kurse dioksidi i karbonit del jashtë furrës.